Cocô tremer. Cocô raptor që shmiti bë followersat juve. Që shmiti bë marë followersat. Që shmiti bë marë followersat. Që shmiti bë marë followersat. Cocô tremer. Hajtë se ju bajo. A din që është me do që të dile me ashtu njëzve. Dhe ka një followers. Kështu followers, a ju ka një followers, po followers atë. Hajtë, follow rapturit. Oj, bi sekret me rem. E... Raptur, a dhe, a mund është me hi në guest? Se sët kë ka, kë këna më punë, mi ashtu followers. U limësa. Për shembol, mi aqë u dhej 5.000 followers. Nuk me hi. Nuk me hi. Këtë su mazore, mazore, ku je që shi, a jemi mazore! Hello! Oh, këtë të bord! Hallo! Ku je? Hi. Bro, nusu që info, Albanian number one. Elish? Isha këtë? Yes, yes. Dhe 1000 momentan, dhe të ima zuf 10-15 ka të shua. Me Germany number 5000, no problem. Yeah. Ja, më dhe këto, apo nëna, apo don me lujt, bazore a ju? Apo ja, smuj se jam në zonë me këta të metë. Okej, alles da. Also, sie kann nicht, Leute, sie kann nicht, sie kann nicht, sie hat gerade gesagt, sie kann nicht spielen. Ah, okej. Am falen, du më rrë. Falem i dirës. Du më rrë. Okej, bazore. Oh, shumë i bukur për duke. E ishte si më zekë. Falem i dirës, hej. Bye, bye. Bye, bye. Si, su kërme a zbord me blanç, fle. Hej. Ku është bre? Follow. I ku kanë komunë në rapturi. Oshte lotin live. Ani që dhe ma thamë. Ako lidhe në isen me matematikë? Arif, falemënderi. Bën një follow rapturit njërës. Follow rapturit njërës. Malsore, hajde, come on everybody, oj malsore. O ku je, o bëtëj së? O që jam salan, pa nuk pa gudzaj me bërtit, se zoni mal e patuk na penalin italian përfoni, e pim shuin tavoni, ding, ding, ding. Ding, ding, ding. Që shkallu vëtë së? Mije, vëlla super, të je? Vëlla, jo mi e gjaldi të në zhekën për marrë. Kë ke rezit pas ke morë në gjyrë? Ko, ju mba ke qokolatë. A, për lujë një lujë, a që shpëta mërë? A, ani bëtë se se për lujë me ty edhe për dalë krejtë. E këtë është me shku? Në fundë butës. Që shvaj fundë butës? A, ja ke gjithë fundin e butës, a? Po, bëtë se.
Hajde pa bleu ka keq shkoj me lojka se na malcorën, se ne mujim se kje i ka 3.000 baba, kja 4.000, zote ti, na 7.000. Ja, me bësej se of, 1.500 i kam. Ja, një ba pak, 1.500, ha? Shkoj të arkja, vish me lojka na mujim, kuku, kuku. Rigu. Qka bo me sada kje ne ka, a pote ne i farë? A bësej se fjam kone lashme. A gjatë ditën ke ne i shpeja, ha? Te rapturë më bë nërvës. Ja, me jam ko pa qef. Që pa qef? E qysh pa qef, vaj? Që, a petë qeni. Ju e isha, a lajko, a i ko, kjem, insonë sërë të kërë. Ja, ka si gjatë shumë si. Dhe ish pas ka në kështë kretë. Ja, laj, ide, qysh? Vec një pytje për ta baj malësore. Të rritë njera o Zvicra, falënderit. E jeta, falënderit, këtë zbashko mobilizim ka pak. Qysh për mon qenin mërëna? Qysh për ta lejuën familjar për mojtë mërëna? Po kush për vejnë? Pa i gare kam. Kjo shërim, për cisof. Pa i valohi, nejse dhe nejse. Alla, për të isof të merë një moca, një qenë, në qatë dushë. Merë, shtinë në shpi. Për shëmbull, ti me konë, sonë për janë ishe për vetët. Po, e këzonja. Na njerëzina, kër hina me një rjetë social, për të isof, na përbollëm me angst, me stres, me gjithë shka. Po? Edhe une, për vitën të me, jam shku e ku morë një mocë. Po? Dhe kërë ku morë mocën, mu e moca unë ka ndryshu total. Edhe tash, me si një së më dollë e mëra e një, e bona dy. Shka i një bajtë e tha? Jo, edhe pak sa që kënë kësu, nashta marë edhe naj papagala, naj... Ka me bo këpër zëllë gjekë shpi. Ku? E familje në këtu shpila? Familja në për shpia të veta, se cilje ko shpin e vetar. E one shpin e vjetër e moj, edhe e baj këpë zëllë gjekë bëzizëm. Hej, këpë këpë. Ma mëra buki me se gjuj lullën bakë, se e prishë. Jo, lapëtur, nuk jam kësë. Ka, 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 a gjumë i qikë, në ca kolat, dani mu mytë me qikë që a mujtë i gjatë ditë. A dhe mërë i ekstra shfrëtë në loftën. Me falëndeje që shumë. O, i hedije. Djeta i me falëndeje që shumë. A dhe shkojmë ka edhe pak.